Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Kosovës, po fillojmë bashkë edhe këtë emision duke provuar që sjellim tek ju informacione dhe aktualitet. Ndër të tjera, sot do të mund të ndiqni fushatën sensibilizuese dhëm të shëndosh, fëmijë të shëndosh, dhe gjithashtu një profil të mjekut Besim Slamniku. Ndërsa në pjesën e dytë të debatit do të flasim për infrastrukturën futbolistike në Kosovë. Siç e dimë të gjithë, FIFA i ka lejuar Kosovës që të zhvillojë ndeshje miqësore, por sa kemi infrastrukturë ne për zhvilluar këto ndeshje, do të flasim me të ftuarit në studio, të cilët do të jenë në pjesën e dytë, dhe unë shfrytëzoj rastin që ju të bëni pyetje në faqen tonë në Facebook IMAZH RTK, pyetje që do të adresohen pastaj tek të ftuarit në atë pjesë. Ndërsa tani do t'i kthehemi ngjarjes së ditës ku Instituti për Demokraci për Zhvillim ka organizuar tryezën Sfidat Kryesore për Zgjedhje të Suksesshme Kombëtare në vitin 2014. Për më shumë do të flasim me menaxherin e projektit hulumtues, zoti Selatin Kllokoqin, cilën e kemi në studio. Zoti Kllokoqi, mirë se erdhët. Mirësevgjë. Atëherë si shkuan punimet e konferencës sot? Po, mendoj se konferenca shkoi shumë mirë. Ishin diskutime të frytshme, paraqitën shumë të dhëna lidhe me reformën zgjedhore, se çfarë duhet bërë në disa aspekte tjera, sidomos me drejtsinë zgjedhore, e cila zgjedhjet e mbrëmë 2013-s u kualifikuan si zgjedhje shumë të mira në aspektin ku funksionoi drejtësia dhe ishte një shpresë më se kjo do të funksionojë edhe në zgjedhjet parlamentare 2014. Atëherë, D4D-ja edhe më herët ka bërë disa punime me cilat është marrë për trendet, për listat e votuesve, për procesin zgjedhor, punën e komisionit kuvendit, to probleme zgjedhore dhe shumë çështje të tjera. Ndërsa tani keni folur ekskluzivisht për sistemin zgjedhor në Kosovë. Cilat ishin vlerësimet e juaja? Po, si që ne jemi marrë me studime tjera, me procesin zgjedhor, kemi bërë një analizë më herën, ndërsa sot jemi kryesorisht të sistemit zgjedhor. Dhe analiza jonë, kemi bërë një analizë të sistemit të tanishëm, dhe kemi propozuar që sistemi zgjedhor i tanishëm të ndryshoj, të pësoj disa ndryshime edhe bazuar në rezolutën e Kuvendit Kosovës ku kërkon më shumë zona zgjedhore nga reforma e cila nuk përfundoi deri tani dhe çfarë diskutimi tu vërejt se ekziston ajo dëshirë ndoshta që të kemi më shumë zona zgjedhore, mirë po si duket koha ka ikur dhe vështirëse do të vinë. A do të jesh shumë e vështirë të bëhen për zgjedhjet e vjeshta që janë paralajmëruar? Ne jemi real, nuk besojmë se do ndodhë reforma zgjedhore ashtu si ne dëshirojmi, por me siguri se do të ketë disa ndryshime, të cilat nuk përkojmë atë që si institut kemi kërkuar, sepse ne kemi kërkuar një reformë substancialë, ndërsa tashti për shkak të kohës e ngurtë dhe delikime politike, themi si duke do të kemi një reformë ndoshta sipërfaqësore, mirë po besoj që do të preket sistemi zgjedhor. Po nga gjithë këto vite, nga viti 2000 deri vitin e 2013, kemi pasur shumë zgjedhje, qoftë komunale, qoftë përgjithshme. Mendoni se janë bërë ndryshime substanciale apo thjesht po bëhen ndryshime të vogla, të cilat ndoshta edhe po e dëmtojnë në përgjithësi procesin? Po ndryshimet që kanë ndodhur deri tani, ndoshta ndryshimi më substancial ka qenë ajo hapja e listave votuese, e cila për fat keq në zgjedhjet e 2009-2010 solli edhe problemet më të mëdha, ku kishim ato manipulimet me votën preferenciale. Ndërsa po mendojmë që nuk duhet të bën reforma shumë shpesh, sepse një sistem zgjedhor duhet të jetë kohës, si test i cili do ta vlerësoj sa është sistemi mirë apo jo. Mirë, por për fat keq deri tani to ndryshimet që kanë ndodhur nuk kanë treguar se efektet janë ndier më një herë, sidomos në zgjedhjet 2009-2010. Kështu që ne jemi që të bëjmë një reformë e cila do të jetë substanciale, do të jetë kohës, do të jetë një kohë më gjatë që të vlerësohet sa është e suksesshme apo jo. Edhe siç thash deri tash kemi ndryshime, themi jo shumë të shpeshta, mirë po edhe të shpeshta, gati pas çdo cikli zgjedhor ndryshon diçka dhe në fund nuk mund të vlerësohet me të vërtetë sa ishte sukses apo jo. Mirë po, siç ta zgjedhjet 2009-2010 treguan se vota preferenciale ishte shkaktari gati kryesor, i cili na çoi deri te ato zgjedhje të cilat nuk ishin fort të mira, themi, ose ishin shumë të këqija. Mirë po, pa më një përmirësime të cilat ndodhen në 2013 edhe pse u mbajtën me ligjin e njëjtë të zgjedhjeve lokale, sepse në rast 2013 kishim një rëdi aktiv të prokurorisë, policisë dhe një memorandum i cili u nënshkua me institucionëve kryesore zgjedhje, dhe ai rëdi aktiv si kur e përmirësoj me njëherë dhe tashti u pa që nuk është vetëm ligji fajtor, nuk ka qenë ligji fajtor as vitin 2009-2010, mirë po
veprimi institucion, veprimi I duhur tregoj se institucionet duhet të luajnë një rol më aktiv, dhe nuk është gjithmonë ligji fajtor, nuk duhet të mshojmë gjithmonë ligjin. Mi po pra mendojmë se ka hapësirë për përmirësimin e ligjit në tani. Po pse mendoni se nuk janë bërë ndryshime deri tani? Nga kush po stagnohet? Është mungesë informacioni koha apo është tendencioze? Po reforma dim se filloi më njëherë bazë nacional vitin 2010, do thotë gati 3 vite. Dhe tashti për një moment vije një lloj ultimatumi, do të përfundojë deri në fund të shkurtit, se të mbahen zgjedhje nëse bëhen ndryshime. Do thotë është humbur një kohë shumë e mirë. Ajo kohë ka qenë një kohë kur kemi pas zgjedhje, është mund me të vërtetë të bëhet një reformë substanciale, do thotë pa presione e kohë sa do zgjidhem apo nuk do zgjidhem nga partitë politike. Mi pa ajo kohë është humbur për arsye është vështirë të thuhet se mirë po si duket kanë qenë kalkulimet politike të partive politike, të cilat ndikuan që kjo të vijë deri në atë pikë që sot tash kemi edhe ndërgjikime të tjera, cilat si duket I friksojnë ose nuk I lejojnë partitë politike të hinë një reformë substanciale e cila do shtynte edhe të deri te ndryrimi I kushtetutës, sepse për ndryrimin e kushtetutës pastaj nevojiten edhe shumica e votave të komuniteteve jo shumicë në Kosovë dhe si duket tani kjo ditë të me vendet e rezervuara, gjithçka është komplikuar edhe më shumë dhe sipas gjitha gjasave do ta kemi një ndryshim të vogël dhe jo substancial dhe prap do të shohim se si do të realizohet, si do të funksionojnë zgjedhjet nacionale dhe shpresojmë se ajo ndryshimi substancial do të vijë më së ndaj. Kur po flasim për ndryshimet, përmendet listat e hapura kanë qenë një ndryshim që është mirë pritur nga qytetarët, përderisa kemi edhe barcit e listave, që I garanton automatikisht barcit e listit të një subjektit vendin në institucione. Ju keni diskutuar për këtë edhe sot? Sot ishte edhe kjo një temë diskutimi, sepse kemi një rast, një kandidat nga Gjilani, cili ka sfidu digjin për zhjetë në kushtetut, saktësisht barcin e listës, sepse në zgjedhje lokale barci I listës në mënyrë automatike themi votat e partisë si merr barci I listës dhe shkon në kuvend komunal. Dhe po ta kemi parasysh për shembull rasti I Gjilanit tregon se janë 19 bartës listat se cilët kanë hyrë në kuvend komunal, plus 30% që është kuota për gjinin femërore, janë 21 të cilët shkojnë në mënyrë themi të garantuar dhe radhisht votuesit ka votuar për 14 këshilltarë. Dhe ne mendojmë se kjo duhet ndryshojë, qëtësisht jemi për kuotën e cila duhet mbetet dhe një kohë gjatë, deri sa shoqëria jonë përgjithësi të kuptoj se duhet në ndryshojmë njëra edhe votimit, ndërsa për barcin e listës jemi që të hiqë dhe të jetë pjesë e listës e kandidatëve për cilin duhet të votot, jo të ketë vendin e garantuar, sepse me të vërtet për kemi një kuvend komunal, ndoshta I cili nuk e përfaqëson vullnetin e popullit, kur kemi pasysh 30%, qësë numri madhe I partive ku barcin e listës, atë e kemi një kuvend I cili nuk e përfaqëson me të vërtetë vullnetin. Më shumë po të rezultati kalkulimeve të subjekteve brenda përbërës. Shumë ashtu. Po, atëherë sot keni folur edhe për e bërësit dhe për dobësit e këti sistemi zgjedhor aktual. Realisht cilat janë ato, në pika të shkurt? Po, ne, sistemi të aneshëm I ka e përsit e veta dhe mangësit. Edhe sistemi që ne kemi propozuar gjithashtu I ka për përsit dhe mangësit e veta. Mi, po, sistemi të aneshëm e ka që një listë e vetme, do të thotë mundëson atë një zonë e vetme, mundëson përfaqësimin e agendave ideologjike, nuk duhet të shkohet shumë në pjesë gjeografike të vendit, mundëson kandidatë që të ndjedhin vota në gjithë pjesë të Kosovës, kur ta kemë, do të thotë, ka mundësi të merë vota në gjithë cep të Kosovës, ndërsa ajo mangësi është sepse nuk është një përfaqësim gjeografik na mungon në kuvendin e Kosovës. Do të thotë kemi zona që nuk janë fare të përfaqësuar në kuvendin e Kosovës, është një mangësi e sistemit, një zonë sepse kandidat nga kemi shumë komuna të cilët së bashku, ndoshta një region gati ka 2-3 përfaqësues ose kemi si komuna e Prishtinës ku ka gati regioni I Prishtinës themi gati më shumë se gjysma e deputetëve janë nga regioni I Prishtinës, po kështu thuhet. Do të thotë janë këtu ose edhe vota preferenciale sistemit tanishëm është diçka që me të vërtet është abuzuar dhe është vështirë të paramendohet se kjo mund të parandalohet edhe në zgjedhjet e ardhshme. Nëse komisionerët dëshirojnë, vota preferenciale ku I zgjedhin 5 kandidat, nëse ne votojmë 1-2, do të mbezin zbrast edhe vështirë të parandalohet ky lloj abuzimi. Dhe këto kanë diku që edhe fletë votimet ne I shohme që janë vetëm e numra, e kemi numrin, do të thotë nuk shohme emra, duhet të adjupim emrin, të anënvizoj numrin, dhe është pak e komplikuar dhe mendojmë që duhet të kemi një sistem të thjesht për qytetarën që të votojnë. Mund të jetë ndërgjikuar për KQZ-n ose institucionet që menaxhojnë zgjedhjet. Mi po sistemi mendojmë që duhet të jetë sa më thjesht për qytetarën. Për këtë arsye ne kemi propozuar që Kosova ndahet në 7 zona zgjedhore, ku do të kemi një përfaqësim balancuar gjeografik, ku qytetari do të ketë mundësi të votojë për kandidatin duke pa emrin, jo për një numër, dhe gjithashtu aty do të hiqej vota preferenciale, do thotë do të eliminoj mundësia e manipulimit ose apo shtimit të vota në ndonjë kandidati me apo pa dëshirën e tij. Po praktikat regionale si janë?
Po praktikat regionale janë ndryshme, jo vetëm regionale, po evropiane. Kemi një zonë zgjedhore, nuk ke shumë vende region nuk kanë kuota për pakica apo për vema. Do thotë praktikat janë ndryshme, mirë po sistemi ne duhet t'ja përshtatim specifikat vendit. Do thotë duhet të marrim mësimet më të mira nga regioni, nga vendet e Unionit Evropian, dhe ato duhet t'ja përshtatim specifikat vendit që jemi. Nuk mund të marrim diçka copy paste, thonë se është shumë mirë funksionon ndoshta në Gjermani, po me siguri nuk do të funksionojë në Kosovë. Po në krahasim me vendet e tjera, besoj se deri tani sistemi zgjedhor. Po në krahasim me vendet e tjera, ne jemi shumë gjeneroz, themi në fazë aspekti, jemi shumë është një demokraci e avancuar, themi, po ndoshta është shumë e avancuar për momentin. Është sepse mundësia e zgjedhje shumë kandidatëve është shumë e mirë. Kemi vende të tjera që mund të zgjedhin numrat kandidatëve nga shumë parti, jo vetëm nga një parti tjetër, mi, po ne mendoj se Ne jemi, kemi qenë për listat hapura, mi po edhe për zona zgjedhore në reformën e para, atëherë u hapen listat, mi po zona mbeti. Mi po listat e hapura shkojnë shumë bukur me zona zgjedhore, do të kombinojnë shumë mirë. Atëherë, keni vlerësuar se ky model që sot ju e keni dhënë si rekomandim, përmbush më së shumti nga kriteret e dëshiruara, si gjithë përfshirja që përmendet, përfaqësimi dhe stabiliteti i qeverisë. Pse vlerësoni si të tillë? Po, si thash, nëse ne kemi diskutuar edhe numrin e zonat, 5, 6, 7, 26, 100, ne kemi marrë në përfundim se duhet një zona zgjedhore e cila nuk ka nevojë të krijohet një komision i cili do t'i përcaktonte këtë kufi, sepse atëherë do të bëhet diskutim madh, cila zonë me cilin vend do shkon, dhe kështu kemi marrë disa nga ministrit ndryshme përdorin 7 zona në Kosovë, kemi policji, Ministria e Punëve të Brendshme i përdor 6 zona, kështu që kemi vendosur se 7 zona është diçka që përfaqëson në mënyrë gati se më të mirën. Edhe është i gatshëm, do thotë nuk ka nevojë për ndonjë komision, do të jetë një përfaqësim gati se i barabart gjeografik, deputetët do të jenë shumë të lidhur me votuesin dhe votuesit do të kenë mundësi të vlerësojnë sa momentin kur kanë votuar ai deputet ai përfaqëson interesat e tyre, ajo do thotë do të jetë një lidhje shumë e mirë me votuesin. Në rastin që ta nuk e kemi, sepse siç thash tani deputet mund të marrin vota gjithka dhe nuk e dim pse arsyen kërkojnë llogari direkte, do të thotë është ajo llogaria direkt. Dhe në atë rast me siguri edhe deputetët do të jenë shumë të interesuar që të jenë më aktiv, të punojnë më shumë sepse dinë që llogaridhënia është më e precizuar dhe nuk mund të ikin në zona tjetër në votë, por duhet të kthehen në bazë të marrin vota për gjithë në tjetër. Atëherë, kemi të bëjmë një hulumtim që e keni bërë ju, po cilat kanë qenë metodat e hulumtimit të këtij raporti? Po ne si tash kemi spari kemi analizuar edhe vendet të regionit, kemi analizuar sistemin e tanishëm, pastaj kemi marrë gjitha mundësitë ose idetë të cilat janë hudhur atyre 3 vite nga organizata ndryshme, edhe nga partitë politike, të cilat shpesh kanë thënë ose ka zonë ose fare, dhe duke i përjashtuar kemi marrë disa principe bazë, të cilat ne na nevojitën pa shikuar anësim politike. Themi kemi thonë neve na duhet një sistem proporcional, gjithsesi proporcional, sepse sistemi majoritar mund të shpihet deri te 2 parti. Kemi kuota duhet të mbetet gjithsesi prej 30% dhe kemi menduar se gjithsesi duhet të kemi 8 votime me emra, do të thotë sa më e vogël të kemi emrat dhe të hiqet vota preferencial. Kanë qenë disa parime shtyçe që na kanë shty dhe mbas tyre pastaj kemi shkuar duke eliminuar ato opsione tjera të cilat nuk i lejojnë për ndonjë. Duhet ta kemi parasysh se gjithmonë kemi edhe vende të rezervuara, do të thotë është gjithatë merren parasysh dhe kemi ardhur deri te kjo se tjera janë eliminuar për një ose arsye tjetër dhe të më pak zona, do të thotë 5, 6 apo 7. Ne kemi ardhur te 7 duke u lidhur edhe me këtën që përdoret më shumë nga ministri, po edhe kemi 7 qendra kryesore sepse 5 nëse shkojmë 5 zona atëherë me siguri do të kemi Gjakova dhe Fejzaj, nuk do të pajtoheshin. Nëse shkojmë me 6 zona atëherë me siguri Gjakova s'pajtohet. Dhe 7 zona do të thotë i kemi gjitha qendrat kryesore dhe është një përfaqësim si sa më herë shumë i balancuar. Mendoj se do të merren parasysh këto rekomandime. Po ne shpresojmë, ne kemi bërë rekomandime edhe më herët, disa dhe janë marrë parasysh nga komisioni për fond zgjedhore, ndoshta jo direkt nga nemi, po kemi bën. Mi po, si thash, besoj, është vështirë tash në momentin që janë tash reforma ka arrit një pikë e cila si duket dëshirohet të përfundohet sa më shpejt, që të kemi zgjedhje. Fatkeqësisht shpejt kjo punë nuk bëhet, edhe pse është bërë një punë e madhe nga komisioni, është bërë më shumë proces, tash ka mbetur këtu. Mi po nëse ndryshon temi vendosi tash kemi 7 zona të duhet kthehet prapa procesi sepse ndryshimet që janë propozuar shumica për një zonë zgjedhore dhe atë duhet përsëri komisioni të marr parasysh që janë 7 zona. Kështu që shpresojmë që do të miren spoko disa nga ato. Disa nga ato që mund të realizohen deri në vjeshtë. Atëherë unë të falenderoj shumë që ishe në studio dhe ju uroj sukseset më të thjeshme me hulumtimet e juaja. Faleminderit. Shikues të nderuar, tani do të vazhdojmë me materiale nga showbizi vendor dhe ai ndërkombëtar.